Morët vesh a s'morët vesh. S'ki nevoj. I thu Fatmirit, a don me nimu Fatmirin, e ki shok Fatmirin, po, Fatmir, unë loj me Arushën, nuk të gjuj kundra. Se të ka respektu Arusha, se s'ka respektu asnjë person në TikTok. A nuk mundën të sam me a thonë Fatmirit që të dy fjalë? A nuk mundën të san me i thonë Fatmirit na zotni me Arushën nuk mund gjujmë kundra, sepse e shohim Arushën me ty, e shohim që Arusha o ka të respekton, e shohim që ti me Arushën je ka bo lojna, edhe nuk mundna na me gjujt kundra me Arushën. Mundën ta, po s'don me bo. Nuk don me bo. Se ka një nati mue. Prandaj bona me nerva unë. Se s'kom gja unë me ata që i gjujnë Fatmirit. Po ata duhet me mësue se si me gjujt, duhet me mësu se si me respektu. Edhe jam i detyrum me i thonë respekt edhe Samit Dubai, se nuk më ka gjujt kur kundra me Fatmirin. Sami Dubai është gifter, ka nimu gjithkonin, ama nuk ka ardhë asi dit Sami Dubai me m'gjujt mu kundra me Fatmirin. Pse s'ka ardhë, Sam? Sepse Sami është gifter, po Sami ka edhe mend në krye. Ka edhe mend në krye Sami. Për Samin Dubai po flas. Sami Dubai nuk më ka gjujt kundra me Fatmirin. Kish dit Sami Dubai, marrë me malshu mua. 1 milion, edhe 100.000 euro me kish gjujt kundra Fatmirit. Po Sami Dubai ka mend në krye. E din që unë Fatmirin e kom shok, e din që unë Fatmirin e respektoj, edhe Sami Dubai nuk ja bën nera as burnia me ardhë me m'gjujt mu kundra me Fatmirin. A është ashtu, Sam? Mirë e ke Arush, një minut, veç një minut, një gjë. Po. Masi, e di, jeni shokësht, mi gjua Fatmirit, unë për shembull me t'i gjua ty për një njerë që, një minut, për një njerë që ti je non-stop, no? Unë si gjuj atina ma shumë se 2000, 3000 pikë. S'kisha mujt, vet, se për respektatin. Po fiks pra, Edhe ai shoku i Fatmirit, ai i Aronit, ai i profesorit, ai, mas jeni shok, kur e lujni lojën për qef, 2000, 5000 pikë, mirë bo, po na Larush, o puna kështu tash. Veç një minut. Po sa mund thash nëse jam gabim thuje, ama unë e mendoj që shtu. Okej, Unë e mendoj tash që shtu. thom, tash Unë e thom mendoj unë, që shtu. Mendimin, jo, do me thonë kështu Harush. Unë një tash për një tash se respektoj kur kone veç Harushën. E din ton. Edhe ma kanë marrë inat gjysë e TikTokut. Që.